Unë nuk e di ku e gjen frymëzimin, po do të jetë frymëzim nga luli ky. Që mund të qellosh qendrën shëndetësore me gur. Është me dobi atë xham, ha? Dobi parë shtyrë. Xhami parë ka... Mjaftojnë thirrjet e 2, 3, 4 politikanëve personifikimi skeqesh në Shqipëri që të motivojnë njerëz delinkuent pa përgjeshëm, të cilët marrin guximin dhe të godasin me gur qendrën shëndetësore, e cila i vjen në ndihmë gjithë banorëve të kësaj zone. Janë më shumë se 7000 banorë që marrin, një nga lagjet më të mëdha të Elbasanit që marrin shërbimet në këtë zonë dhe e rikonstruktuar tërësisht sipas gjitha standardeve më të mira vetëm 2 muaj më parë dhe jemi në kushtet ku këta personat pa përgjeshëm të cilët padyshim bëjnë thirrje policisë shtetit që t'i identifikojë sa më shpejt, marrin guximin, godasin këtë godinë e cila është në shërbim të gjithëve. Pa dallim partie, pa dallim feje, pa dallim idesh dhe unë nuk e di ku e gjen guximin që të godasin mbi institucionet e shëndetit publik. Prandaj i bëj thirrje Lulzim Bashës, Sali Berishës, Ilir Metës, Monika Kryemallit të heqin dorë nga balta kundër bluzave të bardha në këto ditë vështira, sepse janë mjekët, infermierët, gjithë stafi shërbimit spitalitor që po bëjnë një punë shkëlqyer në përballje me këtë armik, i cili është i padukshëm, por që po godet dhe nuk ka goditur vetëm Shqipërinë, ka goditur gjithë botën mbar. Dhe thirrjet që motivojnë personat e papërgjeshëm, qoftë me historira morgjesh, me historira fshehje numrash të personave të vdekur, ne jemi Shqipëri e Shqipëria ka ca zakone. Dhe sipas zakonit nuk ka asnjë rast dhe asnjë familje shqiptare që mund të fshehi personat që humbin jetën, por sipas zakonit edhe në këto kushte të vështira jemi të gjithë së bashku si një familje për të shprehur ngushëllimet kujdo që ka humbur jetën, por raste si ky që ka ndodhur këtu në Elbasan, ku motivimi i poshtër dhe i pisët politik çon në goditjen e qendrës shëndetësore, kjo është e papranueshme. Yeah, of course.